Protesta e dhunshme para parlamentit la të plagosur 13 polic, dy prej të cilve në gjendje më të rëndë. Oficeria e Shqiponjave, vajza 24 vjeçare Ina Muka, humbi gishtat e njërës dorë si pasojë mjeteve të fuqishme plasëse të hedhura drejt saj. Me gjithë ndimën e dhënësi dhe ndërhyrje në salën operacionit në qendrën e traumës, mjekët nuk mundën dot t'ia kthenin dorën. Një tjetër oficer policie, sipas bluzave të bardha, ka probleme me dëgjimin për shkak të shpërthimeve të fuqishme pranë veshit. I plagosur nga kapsollat, shashkat dhe flakadanët e protestuesve, mbeti edhe zëvendës drejtori i policisë së Tiranës, Dimitraj Ziu. Por dhunës gjatë protestës nuk i shpëtuan as tre prej tubuesve. Të plagosurit u vizitua nga kryeministri Edi Rama, i cili tha se dhuna ndaj oficerve është e patolerueshme. Dhe të gjithë mund ta përfitojnë në çdo familje. Çdo prit mund të përfituroj, çdo vlla, çdo motër mund të përfituroj, çdo thotë të vi vajza 24 vjeç me gishtat të kputur, pasi ka dalë mëngjes nga puna për të kryer detyrë. Por teksa Rama fliste, një protestuese qelloi me kopuc. Më herët në spitalin e traumës shkoi edhe kreu i Ministrisë së Brendshme Sandër Leshaj, ai i bëri thirrje qytetarëve të distancohen nga dhuna. Policia është goditur edhe nga përfaqësues saktuar politik të cilët po ashtu në kushtet e papërgjegjshmërisë qytetare dhe politike inspirojnë dhunë ndaj forcave të policisë shtetit. Do t'ju bëjnë thirrje edhe përfaqësuesve të politik të caktuar të cilët mundohen të krijojnë kapital politik nga një konflikt civil që të distancohen nga dhuna dhe nga aktet e papërgjegjshme dhe të vihen në mbështetje të policisë e cila e theksoi njëherë është policia jonë. Ndërsa deputeti i Partisë Demokratike Klevis Balliu tha nga spitali i traumës se përgjegjës për dhunën është vetëm Edi Rama. Për këto incidente duhet të mbajë përgjegjësi kryeministri, ministri Brendshëm, kryeprokurori Edvin Kristaq Rama, që nuk i kthen përgjigje. Policët ishin në krye të detyrës. Ndërkohë, në ambientet e spitalit pati edhe një incident mes një prej protestuesve dhe policisë. Dorian Protoduari, i cili po shoqëronte nënën e tij për shkak të lëndimeve gjatë konfliktit, hodhi akuza ndaj uniformave blu. Kërkesës së mjekëve për të larguar ai nuk ju bindt, duke bërë që efektivët ta ndalonin me forcë.